arrestime, vrasje, demolim të shtabeve partijake dhe presion ndaj votuesve. Sulmi ndaj kryetarit të BDI-s Ali Ahmeti gjatë ditës së djeshme në Kumanov nuk është incidenti i pari shënuar në këtë atmosferë parazgjedhore. Një javë më parë u shënua incidente edhe në Haraqin, ku persona të panjohur demoluan shtabin zgjedhor të LSDM-s. Përkundër këtyre incidenteve, MPB thot se ka kapacitet që të siguroj proces zgjedhor të qetë pa dhunë apo kanosje. Në konsultim me organizatorin e evenimentit e me qëllim të parandalimit të shkallëzimit të gjendjes dhe qetësimit të tensioneve, pjesëtarët e policisë edhe pse ishin të përgatitur nuk zbatuan forcë kundër demonstruesve. Ministria e Punëve të Brendshme është e vetëdijshme për tensionet e zmadhuara politike për shkak të afrimit të zgjedhjeve, por ne paralajmërojmë pjesëmarrësit në betejën politike të respektojnë oponentët e vet politik dhe të mos u nështrojnë provokimeve dhe të provokojnë dhunë. Sipas profesorit universitar Bashkim Selmani, policia në Maqedoni reagon në mënyrë selektive. Sipas tij, në situatën e mbrëmshme duhej që të ketë ndërhyrje preventive që të mos lejohet të shpërndahet frika tek votuesit. Është fakt që Maqedonia dhe policia e saj gjithmonë në situata të ndryshme ditë bëj seleksionimin. Pra, siç duket, kësaj radhe këtë situatë do ta shfrytëzoj më tepër si frikë dhe panik, domethënë që të jepet një pasiguri në tek qytetarët shqiptar, se sa një ndërhyrje preventive që ka detyrim ligjor që të bëj organet policare. Sipas këtij, zgjedhja e pakënaqësive do të duhej të fillon me debat politik, por fillimisht partitë shqiptare duhet të kërkojnë falje votuesve për të gjitha premtimet që nuk i kanë mbajtur. Në ciklet e fundit zgjedhore në Maqedoni janë regjistruar numër i madh i incidenteve, por më të theksuara ishin ato në zgjedhjet e parakohshme të vitit 2008, ku cak i sulmit ishte edhe kryetari i BDI-s Ali Ahmeti, i cili atë kohë deklaroi se kishte shpëtuar fal veturës së blinduar. Sipas OSBE-s ODHR, gjatë këtyre zgjedhjeve u regjistruan 6 incidente me armë zjarri me një person të vdekur. Gjatë proceset të votimit në zgjedhjet e parakohshme parlamentare të vitit 2019 ishte qetë, por jo edhe pasi u shpallën fituesit. Në festën zyrtare të VMRO-DPMNE-s u vra Martin Neshkovski, për të cilin rast u dënua një pjesëtar i sigurimit të ish kryeministrit Nikola Gruevski. Një ditë pas këtyre zgjedhjeve, në ndyshimin se ka financuar në mënyrë të paligjshme fushatën, arrestohet edhe kryetari i Partisë së Bashkuar për Maqedoninë, Ljube Boshkovski, i cili është kryetari politik më i zëshëm i partisë në pushtet.